Lek. Veç një pyetje kam. Mos ma ço gishtin. Mos ma ço gishtin. Nuk di kurgjo. Po të tham edhe një herë, po edhe me ditë nuk flas. Po ngom një sen. Nëse unë nesër nuk lajmërohna... Mos mi zgatarin! Ku është Xhema? Nuk e jam kam Ku është Xhema? Ku është Xhema? Mos mi përzi fëmin, o, vajon, mos mi përzi fëmin! Ti ke përzi me ta. Ti ke përzi, ngëm të tham edhe ty edhe dy fjalë. Që nuk lajmërohna te mentori. Dije që djali çika dhe dy fëmija janë në rrezik. Alo. Po, veç vëzit si ke vetë. Jo, jo, s'ke tu e përcjellë kërkush. Po, tash është në durën e juj. Hajt. O, e kum dit, e kum dit. Qysh i thash mëre me la, që, me la që qikës ukës, farë fjalë, farë, a, këtë budall jam, këtë budall jam, inshallah se merr vesh Leka se kam më, kam më pranu, kejt, kejt. A, zotë, zotë, o, po do, ja, ma mirë me mytë vetën, ma mirë, jo, se s'folën është, a? Ku mejte mëre ti? Si më le vetë atje? Po, budall dhe budall, budall, qysh më të lonë vetë gjithë këtë femë me... Oj, kuku, çfarë feme, zote, po. Besa. Aha. Ku është Leka? Leka? Qysh le, Leka? Leka de, ku met, kur vjen? Kush guxon më me vet Lekën kur vjen? A ku u shkua, ça ka ba? Kush guxon me vet Lekën ku u shkua kur kthehet? S'guxon me vet. Sa s'guxon me vet Lekën ti, a? Kur që e s'guxon me vet, u myt, u vret be. U vret. Me di që s'vonohet e kisha prit. Po, ani, po, jo, nashta nuk vonohet, nashta nuk, nuk pe di, nuk, s'besoj që vonohet, s'besoj, s'besoj, ta fshin që ta se s'dorohet kur vjen. E, ça ki me bo, t'nimoj? Mu më nimua, a di çka? Mere qit kaci, a pëshem glacat, ka ka glaca veç grryje, vrrrr, vrrrr, mere, kape. Unë e kacina? Kejt budall, kejt, po, farë kaci e betë pas, zotin, fa, a di çka? Hej, a, po him mrena, po him mrena, pim naj çaj, naj kafe, dej sa vjen Leka, a? Çka dush, çka t'vjen ma Ta bëj një specialitet me hongër, aj zot. Hajde, hajde Besa. Hej, veç Bes. Pash zotin, mos i kallzo Ukës që adin jo me laqe, jo shka folja, shka se s'dorohet. Mos tani. U vret Leka, u myt, u myt, u vret, u vret. Të kom thonë që ka njerëz të ligë. Po, po bre, po, i kom besu e, o Lekë, ça me bo tash? I kom besu. Qyre Ukën as ty s'besoj. Që që? Kërkujna nuk i besoj. Po, po dikujna po duhet, o Lekë. Dikujna po duhet me i besu. Po, po duhet me nalë, se është të ti. Edhe. Hajde, hajde, sa i garë, po bëj. E, po. Me nalë, me nalë, po, po, qysh me i nalë? Qysh me i nalë, qysh dim na me i nalë. Ti e di boll mirë. Po e pe, e pe që po bojnë problem. Hm? E bojnë. Po na kthejnë në farë udhëve që nuk, nuk kena dasht hiç mu kthy qaty në udhëve. Se di be u, qysh na... Me një anë po kom qef mu kthy. Pa, e, kom nevojë, trupi po ma lyp, me një anë po më pengon që pi bëj këto sene. Ama do të mi bëhe. Nuk bën ndryshe Ukë. Do të mi nalë gjithë qysh në njerëz. Po thu që do të mi nalë. Ja, nuk bën mi lëshua. Që që mole, që mole. Po, po e marr, po e marr. Ma lazim me na përcjell, ma. Qysh jeni? Po, bre. Që po bëni? Kjo Jeni mirë që jo. A na ke kallxu drejt ajo? Për çka? Për Ilirin. Po, Mari, ju kum kallxu drejt, pse? Ta kum sjell një dhuratë, mal. Dhurat? A, t'jem dost A, për qefi. Leka, Leka, është, Amerikan, a? Leka është burrë i mirë. Ja. Që që të... Ani, Ku, ku, i ki, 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 kanena, i kanena. Ku na, Mere, ku na bre. ky gesh? Ilirit është, merë se. Ku, ku qa pas një të bo? Merë e burë se se pashkër kam bile qatë gisht e monë. Ma një marë, po qa keni bo kështu? Veç një gisht e nuk. Ilirin se gjetëm veç gishtin e këna gjetë. Qysh veç gishtin? Po. Merë, merë. Iliri? Merë për gishtin. O, ja, ja, i ki, ki, i kanina, i kanina, po çfarë gishti? Qa pas një të bo, jo, ku, ku? T'ja prej edhe këti një gisht. Ja, mu jo, vallajn, jo. Se? Se unë të kum kallzu drejt. Drejt kum kallzu, unë të kum thonë shko te lokali, te lokali është. Po, hajde, hajde. Hajde një gisht për qef ta prej. Ja, Hec, ja, qef. ja, mu, ja, Ha? ja, mu, Hec, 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 ja, hec, ja, mu, hec, ja, hec. Ja, ko, mo, hec, ja. ko, hec, ko, se. ja, ja. Ja, drejt ka folë. Mo, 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 ec ma se gërdit ma pitina, mo, qysh më ja keni prej, qysh më ja keni prej gishtin? Uk, Çfarë ke? Ja gishtin, ja guhën. Njënën do të me prej. ma një bre, ma një mëre, qa keni bo kështu? Jetë se. O, Lek, Ju kanë rrit pak, ha? Ju kanë rrit pak me t'ja prej. qysh të i kum pos Lek gjithë, mëj, po ma një mëre, qa Ja, ja, keni të bo kanë kështu? rrit pak vesh, të kanë rrit pak vesh, të dhe sytë të kanë zmadhue pak. Dhe goja pak të kanë rrit. Po sheh, po nin, po fol. A mo është me neve që tash, me neve është. Po bre, po me A me juve. neve, a me ata? Po me juve. Edhe ju kum kallzu drejt kua. Hajde. Jo, unë po shkoj veç, ku, ku qa pas një të boj jo? Ku ku që kena bona? O, asha zotin. Qysh, qysh të edhe nërë, qysh, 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 hec. Gjëna mëre, gjëna mëre për... A gjëna. a, Po mëre, Ej, që të, që të më nejt. Diri, me, so më nejt 45 minuta, a bëll? Me një komën, dy komën, leon. Ja, që është të dëtë. Merë. Merë që të këtë. Ama, ama. Nxerë thikën edhe prema gishtin. Ja, s- gërdit në une, ja, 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 hajde, ja, hajde, ja, hajde ta ja. këshyri sa të. Ja, Pre, hajde! Pa jo, bre, se gërdit në une, o, te, gërdit ma. Lem një rahat është, edhe k- ku qa pas një të bo. Pse ne ka erë sytë e vesht? Do gishtin. Po, po, ma mirë, ma mirë vallajnë, se s'thojnë rastisht. Mo, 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 Allah hile mos më është. Të ne Mo, bëjnë Allah hile mos është e kom pas dast, bre, mo, mo, mo. Mo, mos e më gështëni tash. Herbe leqë ti poshtë. O, pasha zotin veç je me ukën, se të kisha kallzu unë e ty. Qëre njëherë, gishtin, ku ku i liri. Dan, si i bre, a je mirë? A dhe ti, a? Allah hile, a dini ju me vetë në herë, a bë më ulla jo? Do një më më tranu o burra. Ko dalë bre burrë, bre, se vish vetë e kuke, vish vetë e kuke. A vetë jam, a? Po te. Po që po du me nejtë vetë? Ha? Dan, se unë s'kom ku me të morë ty e shumë, vish e dy lofe i pota me ty. Fol. Ti, Dan, do të më mnimu diçka. Pse, a s'ke orë më më ti mua? Që kam të nimu unë ty? O fol, fol se pe di që ke orë më të nimu diçka. Se për tjetër ty ben kisha ardhë. Dan, me këshyrë hëdhe hëdhe, ju më mnimu mue, po më puna qetër kujna me nimu. Tjetër kujt më nimu unë? Is, kohën tonë dhe të shkurtë e hargjove, qu tasht. Qu, qu. Ka dalë be burrë, ose gohet, për dish pak. U kryaja veç pak. Qu hes tasht. Plus tjetër kujna me nimu. Hej, çka po dokna për ty? A nëna Terezë unë jam a? Po Dan, unë puna shumë serioze. Po edhe unë e serios po voli. A jetu mni? O, unë puna me nimu anës, gruës ukës. Pse çka u bo me anën? Çka u bo me anën o burr? Dan, nuk ka bon kur gjo, po mundet më bon. Çka mundet më bo? Çka? Hona është në rrezik. Prej kujt më është rrezik fol, o burr, qite? Për ku në rrezik? Janë sene t'komplikune, don. Çka po don prej meje, bu, fal. Ti duhet dan mu më kontaktu mua me ta. Po, edhe? Çka e përzi ti këtë punë, hajt, fol. Pse e përzi ti këtë punë, a, dhe mu ma kallzu. Dan, nga knejna, kqyre mirë çka po thom. Unë muj me pshtu honën, edhe krejt ta qirë shka janë për rrësene. Ti? Po, unë. Ti, a? Po çona more po t'jep dy shpulla, ty be në dish rrugën ka me shku. Çu, çu. Dan, kqyre mirë. Situata është shumë serioze që jem tu thonë. O edhe unë seriozisht jem tu thonë. Koha jote u kry, ditën e mirë, çu. Dan, kqyre mirë që po thom. Thoj Jonës, SP-ja thoj më ka dërgu. Dhe përcjellma qitë mesazh. Ala si qua? Në rregull është. Çu, çu, çu. Veç qit fjalë deshta me ta thonë për fund. Se pa e. Haj me det. Ty bes. Po s'ka met me folë me kërkon me burë, se kitë folin me shifra, me kode. SP-ja, SP-ja. Më tranu, më tranu. S'vet, folin me kode. E moj hanë shka bone. Në shtini llugav keve, po më duket. Ilir? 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 Ku që të paskam? O, zoti i vrarë, bre. Ilir. Tha isha be burrë. Tha isha be burrë, mos u zgjano shumë, bre. A, bre, Ilir, bre. Kurkush s'e ka marrë botën me vete, o burrë dheut. Kurkush, tana të mira i ke pas, o ti Ilir. Tana të mira, pasha zotin. Tana pare po. Dërgoj po. Ti s'di çka po don ma shumë bre. O ti Ilir. O zot, o zot. O zot, o zot. Që në xhep të vogël një 200 euro janë që të. Në xhep të vogël po thua? Ik ane, ik, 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 ik. Që si njeri ka kjo? Jo be Ilir, s'jam kësi njeri, o Ilir, të më njeh be Ilir. Babë e babë gjysh ma njeh. Ku letën? Cilën? A, ku letën? Jo be veç e mora me të Bire, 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 bire shpejt këtu, bire këtu. E mora, o Ilir, o. Bire këtu. O, çu, çu, hajde të përqafi, çu, hajde të përqafi. Ik, more çfarë të përqafni, ik. Ani be Ilir, s'puna me kurgjë. Që deshtën ku letë këtu? O veç me ta rujt e mora, o burrë. Mo bre Ilir se e di që se ani huj yti s'bohet kurrë. Njëlla dikush po me nejka. Mo bre se po be babë gjysh i kom patriota, o Ilir. A, patriota që i ke pos. E di, e di mirë, po hajde kallxom çka dule knejti. O vallohen veç, veç, a bëdhen, thash, duela thash të nimoj që të ka lokali pak, jo për diçka tjetër. Vënje dole, vënje dole, a pena i kanë rrugës. Rrugës? Ja, ja, s'e kom pa kërkën. A i sigurt? Sa po rrej unë o Ilir a? S'e kom pa burrë kërkon vallahi. As këtu s'ke pa sen. Pastru qisajde? Po. Edhe mi bjen cilësat e shpia. U bo, u bo bas. Edhe mos më thuj bas. U kry Ilir, bas. Qa? Të pas kanë rrit, pas kanë sos, o Ilir. A me mu mshi, a tremnik e keshe. A më thirre, mo? Jo, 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 veç thash pe fshi kejt që tu kur delsh atë. Çelësat mi qet e shpia mos harro. E çelësat mi qet e shpia, s'harroj, ja. Ana, pse me ardh puna deri këtu? Po erdh qështu. Kallzom ti mua ka shku Agroni edhe fëmija mirë. Po, mirë kanë shku. E kanë kalu rrezikun. Po, shumë mirë. Mirë hiq. Po kallzom pse me ardh puna deri këtu? O Dan. Kanë ardhë ato për me ndërtu banesa. Po. Edhe ky miki Ukës. Ide. Ndërtimet e larta janë afrume. Ju doni me ia dhonë dikujt, ashtu kështu. Nuk muni me jetu në mes banesave. Duhesh me kuptu këtë. O Dan, nuk është bre na që s'dojna me jau dhonë. Edhe? Pa ato po dojnë me na hek, pa kurgjo hiç me na lonë. Po nuk mundet ashtu kurkush, Ana. Kuptoje atë. Po mundet, mundet nëse rrim na. O, nuk rrim na, jo. Apo më kallzon pse më ke thirrë? O Dan, qëto bre e gjeta para derës, shpis? Çka është kjo? Ku, ku? Pse më po ban kuku? O, inshallah, nuk ka naj kot se haber s'ka me kësi punë. Hajt se e kem njerin na që. Pse s'ja çove atëherë njerit, po, po, po më thu mu. O Dan, ai ka boll telashe t'veta, nuk po du me ngushtu me këto sene. O pasha zotin e dita që ki me më çu te Arjani. Pse e dite ti që du me çu te Arjani? Që të bona kuku, se, se di se në bajat njeri. Po e kry. Pse more boll njeri mirë është vëlla. Nuk tha që është njeri keq, po se di s'ma ban, lukti s'ma ban atë njeri. Enigmatik diqysh. O takova më herët me to. Erdh diqysh na si prokuror. E, edhe më kërcnoi bile. Pse s'e ke marrë besën? Se di nëse në bajat njeri. Po ja lash këtina, ja lash. Ku e morë vesh more ti? Që s'e ke marrë besën? Nuk e di. Nuk e di. Hajt se, hajt se e qetësoj unë ato. Merre ti, qëto edhe këqyre. Pse s'pe kqyr në kompjuterin tënd ti qëta? Po s'po m'ban bre. E provova, po s'o tu bo. Pse s'po të ban? Që nuk e di. Pse s'po më beson ti, a? Jo, jo. Tamam puna me dyshu në ty, po... Menova thash, ma mirë e kqyr vetë be? Okej, Ana, e dërgoj te Arjani dhe tregoj çka ka. Ana, kush është SP-ja? Që ki moj? Ama letrën. A fole rëndë diçka? Ama letrën. Mere, kadal, mos u ngut. Durt poshtë. Durt poshtë i kam. Oj, han, Dani jam, hej, çka ki moj? Dani jam, Ana, ule revolen. Ku pe din ti? Kush është SP-ja? Nuk e di çka është SP-ja, që të të pyta une. Çka është SP-ja? Ku janë fëmija? Fëmija janë sigurt, s'u bo merak. Çka ke, Hana? Ule revolen, të lutem. Dani jam, aj Hanë. Kush të kallzoi ty për SP-në? Kush të kallzoi? Ke njoni në kafiteri edhe më tha du mu taku me Hanën edhe thuj ju më ka thonë SP-ja. Nuk e di çka është SP-ja. Kush është ai njoni? Isa, Isa është. Edhe tha, thuj që SP-ja ka thonë mu taku me ta. Kush o Isa? Nuk e njeh e Hanë ti, ule revolen Hana. Ule, lutem ule. Pse erdh ai te ti? Nuk e di Hana. E veti vet. Ose të kallzon SP-ja. Unë po shkoj te Ariani. Menjëherë du me taku. Okej. Edhe mos ma drejto ti mu. A, që besa? A. Ha? Urta. Të provoj qëto. Veç më thajnë. Ti i ke qita? Po, kone. Pse? Shumë të mira. Ja, s'më kanë dalë bash edhe qysh kum dashtë, ne? Se i bëj edhe ma mirë. Shumë të mira. Po, po shporeti nuk është, diçka nuk është mirë. Shporeti s'është mirë. Po dhe, s'është bash mirë. Po kërset ka njerë, pa, pa, pa. E Leka tash kur vjen? Leka, Leka besa s'ka ardhë. E ku pe din ti që vjen Leka tash? O, unë e di edhe qysh menon Leka. I rrezikshëm dhe je ti. Nuk jam i rrezikshëm, po kam fat shumë, që ata më thirrin Lucky, Lucky. Aha, Lucky. Po, po. E pse të kanë thirra, nuk të thirrin mua? Ja, mi kanë shtu do prapashtesa, tash më thirrin pak ma ndryshe, po nejse. Qa bo mre, kush është asë? Leka, nuk ka? Baslik? O, o të që ka ukës me nej që nej kush, nej kush tjetër. Hajde, hajde me mështë. Po, veç të me... Hajde bre, last. Aj, po, o, o kry, o kry le. O kry lek. Is? Boll. Çka jam? Ça bo ti këtu? Ça thash unë? Po e unë e ty ça thash? A thash që s'tla vetë? Që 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 jam? Ha, dhe që shumë gjete? Jo vallaj nuk gjeta, veç erdha me marrë në informacion, thash nashta din Leka diçka. Ha, ko çika jam. Ti nuk dosh me konë këtu bre çika jam. Valla bashku dohet me konë jam. E fëmija bre çika jam? Po fëmijën i këqyr Agroni, ai ti e din qysh i don? Po e di qysh i don, po të vogël janë ata. Se kur janë fëmija e vogël, vynë me pas nonën për skajt. E për nonën tem një herë, çka ka? Jena tu munu, jena tu zbulu që se vërsan. O bab, mos po i ndodh naj sen more? Jo bre, jo, se hona është e zoja, ja din me i dalë zot vetit. Jo, po. Lene honën, se hona është më e zoje se ne. Oh, po do të me ndryshu planin. Do të me kqyr çfarë plani ka. Çfarë plani ka bo hona. Çka jeni ka thëni more? Këtu a problemi, ok. Se për zot që i del vetës nuk po tutna prej saj. Bob, çka jeni tu thonë? Oj, çika Ukës. Rriti se e vogël, s'merr vesh, po këqyre fmijtë tu, ku i ki fmijtë? Çka the për Pse i ke nanën? lanë fmijtë vetë, a? Për nanën, çka the? I del zot vetës ajo. Na e dim çka me bo me hanën. Merru ti me fmijtë tu. Edhe ti si baba. Lek, ku me të, lek, lek, më hupe, me në rano më hupe. Kqyre, u ti se herë të folë, rrëp gojës të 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 Po, më hupe, mëre, kur gjo, edhe bos ka faj që i ka bëllë mirë që e nalë këto, se këta do janë pak të rrezikshëm. O Lek, a pe nxjerr që të rrëp, a pe nxjerr. O ti se herë të folsh, duhet të rrëp gojës me ta fut. Po mu edhe edhe pa fol po ma mshoni. Don tap hiq. Çka ju keni gju njerit more, s'ka faj kë? Faleminderit Besa, bravo. A pe shef, a pe shef. Jo, jo, kallzoj që ti me dëme që unë nuk kam faj. Edhe boll njeri mirë është. Po shumë mirë jam, mirë jam, unë mirë jam, po këta... Vish pak bre, vish pak, vish pak se jem ka flasëm seriozisht diçka. Po më fal Luk. A po doni me bo diçka me hangër, naj specialitet, a naj diçka? Kuk, A? kuk, qu, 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 bëne të buk. Po, pe dhezi shpër, edhe pse shpër, me dhezi Mo, shpër... mo, mo, mos edhe shpëretin si Jo, ti a? jetë. A, Veç ne- pak buk që aty shka A po më nimon Besa, faleminderit. Që, po shef që shumë nimon kjo. Hajde Besa, hajde se femrat kam përparësi. O, las të kështë, mos jam e për të madhe, ukë. Jo, vëlla, si shpejt po dojsha me vra në llastik. Ja, ja, e vra. Çfarë më droni? Se s'pe një të llastikin, pa I bre, mos mos u marr me të, nga tash, tash qysh me ja bo, a, a me përcjell Ilirin, a? S'ki çka me përcjell Ilirin. Po kush ka me përcjell ato? Mala e përcjell. Kjo, mala. Valla fort i kishte mua, me. Po i këputë djalë. Uk. Po i pa i shtrëngue. Shka bojnë atë? Kurgjë s'bojnë, mundohen me bo se s'munën kurgjë më. Mi pas shtrëngu ma herë, s'kish ardhë puna të këtu, uk. Pele pak i kom shtrëngu, shka do të me shtrëngue. Po në në, ti e din. Kallë, kallë. Hmm. Uk. Puna e Ilirit e puna malës është e kryme. Po, do të me mendu na për punën e hanës. Shka të bo, e shka ka zjetë. Se me siguri në i farë plani ka. Bërë se kjo e kam tut. Çfarë plani ka? Thësha, uk me një gru ka të narit e hygjëm. Aty, ja pe du me titull. Baje me titull tasht. E gore pak a uk se zgjidhet e kjo punë. Se bo marak. Llastik! Greta i set. Po, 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 që? Merë, merë. Vërë një kifli që të prishë pak. Ajde të hajmë si në luftë, o, uk! Gajra të burë, po të kujtohet kur hajshmi bukë në luftë. e maj men hala atë gullashin e prish drejt që e martë. Një javë dhe të batrok barki, pja di gullashi. Po se zike heqaj, bërë dhe shumë fri zjarr me të. Aj. E kemi pas të rujtë, e këta kazermat e Shqipërisë. Po është Madin Enver Hoxha. Çu, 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 hajde. Hajde dalim pak, hajde. Merre kapuçin, merre. Merre ti pak kapuç, se shkon. Mm, mm, mm. Alo. Me m'lidh me Espin. Po? Kush i ka dërgu ato me hi në teren temin? Po, a më keni thonë ju me nejtë qetë? Ani, hajt. Hajt, hajt, e, e takoj. A me të vetë, a mula, ja. Hajde tash ulu. Kur të thirri unë s'ki nevoj me, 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 me vetë. Shalla më ke thirrë për në, në lajm mirë, bro. O, nuk të kom thirrë për lajme hiq. E për çka, bro? Prit veç pak. Leja telefon mua tonë ditën me telefon dorë dan. Kripto, kripto, Arjan, no, s'i merr vesh ti këto. Çka kripto? Po lëviz çmimi i, i kriptove non stop o burrë. Që ato duhet me nejt n'telefon gjatë gjithë ditës. Po ku merr vesh bre Dan ti n'kripto? Jo tezet e tua marrin vesh. Mos me konë këto kripto, sa pare i harxhoj unë as qentë s'më kishin hongër. Ai se ty qentë nuk të hanë ashtu kështu bre Dan. Po për ça më ke thirrë tregom? O, zori më shtini me thirrë se... E di vëlloj zori se për qef nuk thirr ti. A pe din bile? Po. Ha? E po mirë që pe din. Merre këto duhet me kqyrë qëtë. Shife çka ka mrena. Çka ke bon, çka ke sharru Dan tash? Nuk është për mua, është për shoqën tonë. Ku është ajo? Po ti e din që nuk duhet me pyet, ha? Nice. Në rregull. Dihet që është urgjent. Është urgjent, apo merr vesh? E kqyri, e kqyri. A pe kryn o burrë? E krym kësmet, ta bëj një telefon kur të kry. E po mirë. Me çikën e Ukës nuk e bo mirë Dan. Ej, le bre këtë punë, mos ma ngrit nervin, hajt çu, ik. Ma një kripto, ani. Mos harro kryje punën se urgjent është. U kry, ndëgjo. Me të mira. E me të marrë me të mirë ty. Ku je, mërë te? Që e ti? Ka gja për thurë të këmë llogarit. Jo dhe jo mi furë, pse shko? Jo që besa si hiq. Se çka? Se çka ka ndodhë? Që pse çka ka ndodhë? Ata që po thotë i kanë nën kontroll, janë ardhë në lokal të lashëm kanë bo. Kush mos më ki përzi me najkun? Se kërkush nuk të ka ardhë në lokal njeri jami. A shaq, këto në veni vogël në të përzinje në tonë. Po ti, ke thonë i kam nën kontroll ata dhe u dosh mi largu ata bandita për këturit. Po kush konkretisht i mua më më kallzu kush ka ardhë ka bon telashe ty? Që ata që po thu i kam nën kontroll? Po kush janë ata? Kur janë ardha? Kush, kur të kanë ardhë kanë bon telashe në lokal ty? Mos me ke qu ti pa hiri, se edhe mi pasë në kontroll, edhe me marrë në lokal, në befasi, nuk është Ndryshe, veç ti ke mujtë me qu. A pe hek si dur ti kur të fol me mua dhe ki kujdes ti me kun je tu fol. Se kërkush nuk të ka qu kërkon. Po këshyr ti, mos të ka përzi me najkon e sen. A mos i ki bësh najkon, a mos i hi najkon me naj telashe. Nuk kam këto punë përzinit se këto në vend i vogël, edhe tani janë të përzin, secili me njëni tjetrin. Po, tash e tutje, unë i marr punët e mia nën kontroll vetë, Veç mos më del përpara. Ki kujdes mos më del përpara. Unë e dal përpara sa herë du, ama ti këshyr me kun ki përzi. Edhe i drejtuhesh njerit. Kam me fol me ata të majtë. Shanca e fundit është. Ka dalë veç pa. Ti nuk ki nevojë me fol me, me ata të majtë hiq. Unë këtë punë e marr në kontroll edhe unë e kryj. A jem në rregull? Shanca e fundit, thash edhe një herë, shanca e fundit është kjo. Unë e marr këtë punë në kontroll, në tana anët, edhe mo nuk kam me pos kurrfarë telashe. Qatë ka njoftë? Po, kry. Kalosh mirë. Lek, ktheu që të ti. Pse? Ti e kësaj, po? Që të jam, qa, si e kam zhë? Nga, se unë më do të më shku dhe në shpe. A, të shkojmë bashkë, bre? Je, je, rri qësade, qësade të rri. Auk, a mos bë filma, hajde shkojmë po, bashkë. Po, se unë kam më shku, kam më kthy menjëherë. Po, për çka je tu shku në shpi? Më do të me hjek, bre, do sene se i kam atë te shpia. E vallaj të luftës pas kemi hek. Veç, mos më thuj të luftës. Ve di boll mirë. Nëse të të bre burrë, se të të... Kush o ka tutë të ukë? Po ti e ka bon panik, pa lidhje këtë e këtë. Unë e po tutna. Se kam zore më tutë, vëlla. Nga. Ha, fal. Po do me orë me mua? Po. Hiq mi qafe që të elastikun e besën, a munësh? Pa le bre, mos e merr me me elastikin, se elastikin ta hekin qafe kur du. Ti as e ka njef, a? Merre ti me besën. Elastikin e kam dorën. S'ki marak. Diçka, masi kena mu kthy menjëherë, as që kallzojnë a hiq. E di çka ki me bo. Hajde. Hajde, hajde. Hajde. E disha venin kjo gjëmarat në karrika, ajo, ajo e pula e kuqi ka bo këto. E, O Lek! Uk! O Lek! Uk! Ej, dele, dele mos bëna hajgore se e di që jeni mshef. A, Lek! O Uk! O Lek! Hella ke, a më thira? Ha? A më thira? Jo be, jam Leka dhe Uka nuk pe di ku janë? Ku janë? Ka shkuna? Nuk e di jone, unë kështë je me ta. Jo, mëre, far... Veç pak, far krisme, veç pak. Çka je ka Po të mbroj, a e po, ba, e një të një krizë, ke, një krizë. Fishek zjarr, ke. A fishek, fishek zjarr, po dhe po, shka s'po gjë, jam mësu në luftë, në bomba, në granata, në, si, si tani, një, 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 zhurmë, më në ren. Oh, ku janë mëre këta? Bob. E ba di hava thirr. Hiç, nuk, Të thirrin telefon. Thërre, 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 vete. Së ka i bën? Jo, a? Moj veç pak, moj, moj të dhe unë që e thirre Lekën. Ku i more këtu? Ka pula e kuqe mi ka bo këto, edhe gjithë veç në karrikë i bën. Veç pak të që këtë telefon shpirtin ma. O Lek, ku jeni mëre? Po, na, ajo, si jeni shpe... Po, mos bëni be hajgare, për me ku jeni? Hajde, hajde, o bo, o bo. Ha, ku janë? Po, kush kallzon me vetë, ku, ku janë bëdja? Po, vetë sa e vete, ku janë? E veta, s'kallzon, nuk kallzon leka, vetë vjen. Ku t'jetë e këtë, që shkon, hiç s'kallzon, kur s'kallzon? A sa nuk tha? Ja, kush nuk tha? A po vishin, a po vëneshin? Nuk e di që. A shkojmë na i bojmë të të omletin. Okej. Shkojmë në kuzhinë, hajde. Hajde, besë. Femnat kam përparësi. Dhe ta qeli derën edhe, dhe ta qeli, ta qeli, op, op, op. Hajde bre unë, hajde kur s'erdhe si njeri, ça ka, ça ka? A e more ato që ta dërgova? Po e kom marrë, e kqyra. E, shka kish në to? Ku je përzi unë ashtu? Pse shka? Nuk i ki punë të mirë. Pse mor? Po veç koordinata, koordinata. Po, e ku po çojshin ato koordinata? Po te shpia jote në Gjermani. Ku, ku në Gjermani? Te djali Ukës, te Agroni. Qysh mër te Agroni, fmijt e Besës janë aty? Për fmi mos u bo marak, fmija janë mirë. E qysh? Fmija janë mirë. S'ki nevojë m'u bo marak, i kom marrë gjitha masat, fmija janë mirë, ti dush me pas kujdes këtu qysh po sillesh. Pse çka ke bo? E kom kry, qashtu qysh di unë, e kom kry. Qysh? Ani, a po ma jep qatë, qatë letër? Që dëshirimin e, këtë e Shumë faleminderit. Kurgjo hiç. Arjan, shumë faleminderit. Çka do që të vinë këtu jam? Në dhe Ukë. Hmm. A erdhe në shpi? Po bre, erdha, erdha. Erdha, po... Ka diçka që nuk po shkon këtu. Qysh s'po shkon? Kqyr. Qëtu tesha? Lek, hona u konë këtu. E s'po të marr vesh. Hona u konë këtu, na hanën jena tu e lypë. Çka ka ndodhë, burrë? Nuk e di për po që shejat i ka lonë, qëre, qëre teshat. Në teshat e mija. E ka lonë këtu si shej. E nuk u lajmërua që mos me na shti neve rrezik. Neve në rrezik. Aje me hi në rrezik, neve mos me na shti në rrezik. Që ajo dhe që ajo që tu... Për që të po tham, nuk është kam pëlqen diçka që ty. Ok. Për çfarë rreziki bre për? Çka nim na për rrezik ok. Po s'jam ka e kuptoj qët punë, çka... Qysh hana, mos me na shti në rrezik. Shpjegoma burrë. Nga ka diçka këtu që nuk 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 po don ajo, nuk po don. Nuk po do me na kallzu diçka. Po qysh tash hana hana o ik pi ty në ame hana s'po don me na nuk jem për nuk jemi qartë që Nuk po di dhe nuk po di, nuk po di as unë, Lek, nuk po di. Po veç po di që që ajo në rrezik nuk po do me na shti, po tutet për neve. Nëse, si, shtu si ngjarje po më pëlqen dhe gjysh në, veç po kom qef me hi në rrezik. A din? Se? Ah. Me, me, me rahatu një herë e mirë, gjithë të thënë. Më të ka sheqeri, a? Kam nevojë më më hypë sheqeri, pak. Po. Më shke punë mundet mos me na dole amël. A nëse edhe ka pak tharpë me dalë bën. Uk, hmm. bash kam nevojë diçka. Po ma lyp trupi, uk. Me hi, jo në rrezik, po me në thonë rrezikit me dalë. Ane bre Lek, ane, qysh të koftë shkruar? A shko nevojë kjo vend mi rahatu njerëzit. Rep, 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 rep. Tja. Na lëvish pak. Ja. Qëtu jo marrë me i marrë. Shë? Aha. Do me të kallzu? Le, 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 le. Le si lexim rrugës. Bash po kom qef me dek, të qysh në rrugë. Po, le, bre, me dek, me dek, a po thu me dek, a? Po, po. Me dek unë e ti? Po na në luftë, o, këna jetën gratis na ka dhonë Zoti mas luftës, na kon dash me dek në luftë, por. Na këtë jetë keq që e kemi zhvillue, dhe më thonë e kemi këtë jetë free, e kemi jetën gratis, o, këna. Na dekti na ka, na 99-ën, dhe më thonë na keq që e na thonë luftë, na e na shku për me dek, o, por, na si na shku për mu këthymë. Kupton, kështu që ka nevojë, Unë e ti me dek, me pas një dek të mirë, ama me shliru mirë këtë ven. Asht e kisha pas qef me dek të tëre. Për ta shoh qetë, gjithçka në rregull. Institucionet tu punu qysh duhet. Çdo sen venin e vet. Me pas një vdekje. Të lehtë, të mirë. Ik se ka vakt për me dek, po Nisim punë i kemë. Ik. Se mos më fal për dek, se s'ka vakt. Po shkojmë. Hmm? Edhe edhe se të nejtë me lastikun që qysh më ke po qu. Po shkojmë. Më dhe i më që majtë jajtë. Ah, se di shka ato e këj. Edhe po. Edhe edhe ti bravo. S'po di më i marrë stu ajo. Allah, sot një manë. Ha? Më i marrë stu ajo. I që bre këtë kapoq. Që këtë kapoq mere. Këtë kapoq e bënë njeri pak mere dhe që t'je lekse. Edhe një lekë, no? I bo si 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 i gjetën një bo. Hajde. Hajde. Da nuk i kam punë mirë ata. Pse bre, kur i kam pas punë të mirë ata? A bre Dan, nuk e di unë kur i kam pas, a kur s'i kam pas. Po që tash s'i kam punë të mirë, janë në rrezik. A ne dhe ata bash e dojnë rrezikin, shtu e kanë qef me jetu. O Dan, unë e rrezikova më ardhë, te ti ti kur gjeq. Vallaj edhe ti nuk je pa rrezik, jo. Edhe 30 sekonda i ki. Dije që je në rrezik. Po budalla që ishit, bre. Çka tha? A? Unë e erdha me ju një mu o burrë. A të kom thirrë be burrë unë? Jo. I ki edhe 10 sekonda. Unë e erdha veç me ju një mu o Dan. A të ka thonë dikush me na nimu? O jo bre Dan, s'më kini thonë, po unë e deshta vetë. A të kom thirrë o burrë? A? Jo, Dan, s'më ke thirrë. Edhe 10 sekonda i ki. O Dan, besom ata kanë m'i vra. Ata moti i kanë vra. More vetë sa i posh. Edhe kam informat sakt, o vlo. 9, 8, 7, 6, 5, Ani, ani, u qova, Dan, u qova, Dan. Veç mu suj, s'më ke kallzu tani. O, kur gjo be ti s'më ke kallzu? Qu? Ah, nal, nal. Këtë Iliri edhe atë tjetrin atë Xhemalin, që shë fëtam në nej. Qu be? 3, 2, 1, qu? Zero, Dan, ditën e mirë, Dan, dreq, Dan. Që me tranu, kejt me tranu. Kom marrë më të një mu.